Unë jem Valo Mustafa, nga Peja, jem 37 vjeqar, i kam qef më shëru dhe më me mbretru trupin si ton tjertë. Me ka një ton? Me babi, nani, motër. Që do tarë të ndërruar të inë në qytetin e Pejës të familja Sutke Mustafa, 4 antarë, kemi arë një dimu me pak ushqimore nga një motër e Jonja nga Peja, e cila jeton në Gjermani, e ka gëzu me pak ushqimore. Kjo familje e ka djallë të semur, kjo është djallë Hastreti, shërimi ti bëhet në spitalin Amerikan në Kosovë, shtu që kushton një shumë prej 28.000 euro, një shumë e vogël është mbledh nga familja, nga Vllaznillaku këtu për rreth nga Shqip. Kështu që na do të bisedojmë pika shkurta me këtë vllahën tonë për hallat dhe derdhet dhe për gjendjen e djalit. Përshëndetje Sofia. Përshëndetje. Vllai nderuar na tregon hallat dhe derdhet e juaja. Përshëndetje. Motra nderuar, përshëndetje. Përshëndetje. Na tregon hallat dhe derdhet e juaja. Unë hallat e do të shikom hallat e për derdhet e stikjalit. Me shërbuçi djalit. Më konë se në gjenje një pjesë trupit të me heki, edhe e shes, edhe e mënësoj janë ljetë i shumë dhe pareve. Se qashtu e kam vjenë gjynap e ti, kam qefë si shokë të ti si janë, ty në kashtë si shokë, o si damë si shokëve. Ky djallë Hastreti? Djallë Hastreti. Një djallë e një vajzë? Së kam tjetër veç të aty. Ky vla më së tjemarë merët me gjami, shko të një gjami që tu e ka u të një kjeveti është. A i ka një janë në ndirman që është të këtë jemi, po kur s'ka, s'ka asë për leve. Vi që du shërimin e që ti djarit e për djarit ka lim, shto po? Jo, s'ka lim. Jënë duke po fatën gjithë, do thotë se që kjo fatë është një kemi, kemi, kemi fatën transmitim e shojnë. Kjo nuk është i lindur, kjo o le si, si lodha në rëmë, po zotë është dharat për zotit. 28.000 euro në spitalin Amerikan. Shke pa të e doktor e... E shke e kam telefon? Kemel. Se? Kemel, kemel. Kemel. Po, po shumë jek jaftë. Dere me ta shimë grumbullu 2.000, apo? Po, 2.100. 2.100. Lëzër të ndëruar këtë familje, këtë lorë tonë e kanë transmitu edhe televizionet e... Krejnë që ka shpërta. Lokale, në rjetës sociale, gjdo kohën e kemi pas bashku, kështu që për hirtë Zotit, për hirtë Allahot, t'i dalimi në ndim që t'ja grumbullojmë atë shumë prej 28.000 euro dhe të shërojmë këtë lorë. Ju kësha drejtu edhe bashkësisë islamet Kosovës, o gjallarve që t'bashkohim i zbashku dhe t'ja dalimi i zbashku dhe t'i ndimojmë i zbashku që t'ja grumbullojmë këtë shumë që të shërojtë këtë lorë jonë, djallë Hastreti, të shenë edhe vetë. Motërën ndërruar, drejtoj donatorve. Kushtë më nëmën, Allah është për blevë. Si të një erën të dhatë për që djarë, Allah është për blevë. Ju përhirë të Allah që të kontribojmi në këtë logari dhe gjithë nga pak, pa nga një erën që t'ja grumbullojmi atë shumë dhe të kremi në jetë këtë vlonë tonë të shërojmi. Përhirë të Zotit, përhirë të Allah që të bashkojmi, të mobilizohimi së bashku që të gëzojmi të kremi në jetë këtë vlonë tonë. Vla, që shi? Mje vla. A ki dhim je? Bogo në ina nga. Ko? Allah jështë lirë. Shë Allah... Ty po të nëzirë në të fryma, po? Fryma. Fryma. Ka njësë dhe fryma vjen të zonë qëtash. Ka pa ka dhe në gjami që dhe shkoj e fri gjami. A në mënë hoxë. A në mënë? Po, gjëmatin, në mënë. Në jërë. Në mënë që shte e mënë gjami, në mënë kërshkon në të. Vici më bukë kosh, kanë që të fshinë gjamin, a i bolë konoti, vici të këtë si më kanë shumë. Alhamdulillah, Allahu ja mundësot gjenetin ati konoti të bo ati vlatë tonë, që me të vërtet ka bo misit mave. Lojnë dëruar, drejtoj ju shëshrive, shokve tu, që zbashko, mobilizohemi, të organizohemi, tonë nga pak. Lazer edhe motra, për hirtë Allahit, një mam një pak, se jetë a shkone e mjenë. I lutemi, bëna që shokë tje, ngrihem gama për që shjem konë. Për rritë Zotit, që unë jem i fali 5 vëtë në masë, i lutem për rritë Allahit. Një mam një pak. Se
edhe prima u kam zine të... s'kam kujna mamin, babin edhe motrën. Kaç? Vëzër të ndërruar është në dhimje madhe. Gjithë shokë nga masanik dhe tyre ju drejtorme dhe gjithë juve për hirtë Zotit, për hirtë të Allahot. Unë jam vlaj juj, për hirtë Zotit, për hirtë të Allahot, për hirtë mive t'juj, që të organizohimi gjithë vetëm nga njerë. Me njerë asë një pacet cigarës e blejtë. Vetëm nga njerë të dërgojme logarin të këti vlahat, logaria e këti vlahat është, dhe t'ju bëhat 27.000 euro, 28.000 euro, dhe të shërojme të këthejmë në jetë. A i mjeku turk ka garantu, ka dhanë garant që shërim, Allah dërgën shërim, mjek dhe të mjekoj bo, ka dhanë i garantit madhe që memrin Allah, ku mu bo mirë, memrin e Zotë. Pregona për pak ushqimore, si e tani, si e dini? Jetuam që shtu, në animojnë ka pak, tonë që shtu. Jo, ka e blauzit në qojnë ka pak, po pak, po ato së po vina jemi me ne social 90 euro. No. 90 euro. Allahu e pagu motrën do nga peja, Allahu e ndërodh për shëndet e motrën do nga peja. Aluminit, pistoja, shto, i shumë Allah i shpërblen me qka të të mirat njëtët. Me emrin Allah, të këmi dhonë të mirë Allah, edhe asoj dhe gjithë dhe kush. Kush në animon, Allah i një mu, viç vëtë shumë të jëmë për që të njojë. Kush të jepë, merë. Edhe mos marë këtë dynja, Allahu ku me shpërbly, me shpërblime të shumë të gjenet. Lëzër të ndëruar, pëshenë edhe vetë, pomi e flasin vetë, dhe qdo her jemi korrekt, qdo her punojmë për hirtë Allah, sepse nesër kemi me dojnë për Allah, a ka ma mirë se me shëru këtë dhe tonë, e patra dhe vetë, pomi e flasin vetë, drejtojmi, o gjithë dhe juve, që nga njerë për hirtë Zotit, që të ndojmi dhe t'ja mundcojmi 28.000 euro. Allah valam? Allah i shpërbleft, i shala Allah i më shërën. Me emrin Allah, Allahu është taj që shërën, mjek dhe të mjekuj. O Allah shërëje, bëni dua për hirë të Allah, për hirë Zotit. La ilaha illa Allah, Allah më rabbena tina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.